Përshëndetje të ndëruar shikues, emisionin e kësaj jave e nisi me hallet e familjes 23 antarëshe Krasniqi nga komuna e Ferizajt, e cila jeton në kushte të rënda socioekonomike. Për poskamjes, kjo familje përballet edhe me gjendjen e rënd shëndetësore të njërit prej antarëve. Nga qendra për punë sociale thonë se ndihmojnë këtë familje sipas mundësive. Ndjekim kronikën. Veç për fëmi se jeta jeme mo shkojo e qika jeme, jeta jeme mo, edhe ne dit jam, edhe e cim. Kjo është kërkesa vetme e Nagjie Krasniqit nga Ferizaj, e cila bashkë me 22 antarët të familjes jeton në kushte të rënda socioekonomike. Nagjia thot se pavarësisht se kanë kërkuar ndihmë për përmirësimin e kushteve të banimit, deri më sot askush nuk u ka ndihmuar. Familia ju me zvetë i bi, me ime një sopë që ne e kam këjtë vlogë, këjtë era, edhe thmija po smuën pi vlogit, a beson të zoti. Po smuën, veshtarit ju, maltarit ju, unë pi rumës shke e kam dërën, që ruma i njëra, shtypja kur të më hybrë zona, ka njëher i blej hapat, ka njëher s'kam, e rena që ashtu më reshin, une asha në shpi, ju kalzojshë a gjemve, gjemë të ugzojshin, une ugzojshë, vadio. I biri Elezi, cili po ashtu jeton në një dhomë tjetër të kësaj shtëpie, thotë se përveç kushteve të vështira dhe papunësis, përballet edhe me gjendje të rënd shëndetësore. Gjendje e me katastrofë, është që e në kulë. Vetë gullisë që shpëm shenë edhe tonë ditën në përbërdhoga. Kur fandime për komunës tuën e të Ferizajt së këmë posë. Kur heqë, që dy vjetë i bonan gullisë, kur një erë që së më ka thirë, me thonë, hajde merë një paket argje. Sociali po më ka thirë, tri erë më ka thonë. A ka posë i kështë që kanë armi u vizitu këtu me ju ka? Po, kur u konë Danushi për 3-4 vjetëve. A Gjemalije, në konë kejtë, në kanë pranu dhe në hopën projektinë. Zdi shka banën, a e shetën, a e se dhije. Neve në rajtën, në lalën që shtët me lalën. Që e në veti teti, veti nani, jam dy loma i kama. Ky lovi që ato veti pesti, qika i ka dek 15 vjetë. Ky një lome ka, ky është maket se onë është. Ashtu edhe ajna përbërdhuga të nditën delë, si kur onë e si kur aje. Edhe të nana janë katastrofë, janë ketë vlangë. Këtë shpijat e vjetra. Elezi thot se asistenca sociale që merë nuk i mjafton as për blirjen e barnave, dërsa shton se është i detyruar të mbledhë gjëra në për kontenjer, në mënyrë që të mbjetoj bashkë me familjen. Sa i përket regullimit të shtëpisë, sa i pret nga qeveria që të ndihmoj në përmisimin e kushteve të banimit. Së më konë bërdhogi, na kishëm dekë për bokë, se përse sëni social, mu i la që së më dolinë. Unë është do dhjo ka 80 euro, 90 marri loqet, zemrës, batarijës, për kom, një cia është do ditë marrë, arbeni e dene, ka 5 euro është do ditë një cia marrë. E me barë natë kanë dihmu t'i kush? Po, një unë i Gjermoni që të kushije kom, një tri herë mi ka bje dhe ma ju. Se manzarë që jemi për shpia në herë për kur gjas jemi, falmnerës gjinja për në limojnë, për në binë ka pak bukë sene. Po mojna i më të ashpi qeveria që të projektin që e ka qitë, i e në listë, kejt dokumentat i kena dërzu. Dhe të që ka një apliku për e në vërë? Po, kejt i kena qohë, me të tukës i kom zirë kejta, kejt në mentem jena. E tash që aty jem ty mojtë mëjtë komisionin jena të e pritë. Mosë bopë të dhe që ty mos kem shpresa, kur kom në s'kem mos shpresa mo. Ne dhe katastrofa, një stenjojnë akon, tash të këllave një qike ko. Ajë vlavi qetëri një qikë, 23 antarë tash e në bo, me një abarë, a mundët me nejtë 23 antarë, me një abarë, së në rejë kërkosh. Së në kështë e me qeni mesaj i jute? Unë e një mesaj e jemi, ju kësha lutë qeverije, se ju baj apel, keve kush do me në mdimu për shpia, kërësur, na për shpia e në nëzara. Se për boka pet për sjevën bukën, për dolën, për punojnë a ka paka, për shpia me në limua. Se jemi katastrofi, jemi atat ma unës janë katastrofi, unë e katastrofi. Kjo vlavi kënje në katastrofë, qika i ka dek, 15 vjeti i ka dek, qika. Këtë pi vlogit mjekë, kam thonë. Që tu me në limu ma shumë s'na vyni dhe. A
Lidhur me këtë rast, kemi kërkuar një përgjigje nga qendra për punë sociale në Ferizaj, e cila ka sqaruar se rastin e fjalë po trajtohet si tri familje. Këto familje jetojnë në një shtëpi, por që kanë hyrje të veçantë njëra nga tjetra. Me kushte të vështira të banimit dhe hapësirë të pamjaftueshme për një familje. Në njërën hyrje banan familja Eles Krasniqit me 7 antar dhe vëllezërit e tij, AK me 5 antar dhe FK me 5 antar, që të tri familjet janë shfrytëzuese të ndihmës sociale. Me problem të theksuar është zotri Eles Krasniqi, i cili lëviz me karrocë. Këto familje trajtohen me prioritet dhe her pas her ndihmohen me pak ushqimore nga donator të ndryshëm, thuhet në përgjigjen e qendrës për punë sociale në Ferizaj. Pavarësisht ndihmave të shumta nga donatorë të ndryshëm, gjendja e komunitetit Ashkalim mbetet e rëndë, sidomos në aspektin socio-ekonomik. Emisionin e vazhdojmë me kronikën e cila flet për sportin e boksit në Dubrovë të Ferizajt, i cili fal dy boksierve të dalluar po ofrohet të rinjeve si mundësi për të treguar talentin e tyre. Ragip Domqin nga Ferizaj ishte njëri ndër boksierët e dalluar të komunitetit Ashkali, i cili për shumë vjet ishte kampion në gara të ndryshme në ish Jugoslavi. Ragipi, i cili tani jeton dhe vepron në Suedi, thot se pasioni që ka për sportin e boksit ka bërë që të hap klubin Lisnaja në Dubrovë të Ferizajt. Ai synon që njohuri që ka për këtë sport luftarak, bashkë me trajnerin Hasan Veseli, tua përcjellin të rinjeve të Dubrovës. Duke po që si bokser i MK-s, jem kom 20 vjet, standart gjithëherë, jem kom edhe në Mitrovic, në vitin 1982-83, ku atë kemi mbrojt Mitrovicin më smeropi Ligës 2 Federative të Jugoslavis, atë të tërshme, unë e Fatmir Sadriu dhe Abedin Lika, kur atëre unë e Fatmir Ishmit Betum, që të këthemi Ferizajt prap, u këthenim në Ferizajt, filluam edhe për 6 vite si bokser arretëm të jemi në Ligën 2 Federative të Jugoslavis Ferizajt. Ish boksieri Ragipi tregon edhe për mbështetjen që kanë pasur në atë kohë. Atëre kemi pasur fabrikat ku në kanë dispozu, si fabrika e gypa, fabrika vojt, fabrika e veglave, gjithat fabrika tjera, ku kushtet gjithar në konë shumë të mira, sa i përket një sportistit, me kushtet e pomenoj pregaditjet që i kemi pasur mira, i kemi bon në Bill Clinton të sudit, atëre rinja, dhe gjithat kushtet, si të mos më për pregatitjet, ku jemi shku, i kemi pas, njërë financiare, s'kena pas, ku me ditë se sa, por kushtet për treningje, për pregatitje kemi pas. A i thot se në krasim me vitet e 80-ta, kura ishte pjesë e boksit dhe me kohën e sotme, sporti është shumë më i varfër. Për këtë boksi, boksi është më i varfëni, për gjithë ekipet e Kosovës, kurse në atë ko ishmi krenor, si të thëmë me Prishtini, një më tërë, nën kampion, katërër, kampion i Jugoslavis, apëton me ata generatët e arta, si që kanë qenë Abedin Lika, Skender Adini, Mesat Regjepi, Majanci, Gjevdet Peci, e të tjerë. Ragipi flet edhe për arsye të hapjes së klubit të boksit Lisnaja në Dubrovë. Dubrovë, poshë. Sërë është në përshim i posha fëmijën të duqoni, 11 natës, 12 natës, i posha të stadiumi, i posha me lojna jo teshme, apëton, atëre Asanit i thash para 4 vjetë, Asanit qka pëthu, këj atëre ishte me kastriutin dë ne. Ish boksieri flet edhe për mungesën e pajisjeve adekuate që u nevojiten për stërvitje. Për fillim, so, i përket në kemi paka shumë, sepse një 3-4 mbrojtës e kukën i kemi më për regjës karatistit, apëton Regje Bajramin, vërtit, ajnë e ka për 3-4, një 2 unë i kumpru për i Suedijës, edhe pregaditjen në ka bërë shema galipit e ringut, pregaditje e ringot, i kemë edhe shampion ka po që si për s'kanë qita të, i kemë vetëm që të dorëza për momentin kër ne ka bërë diaspora,
edhe prej komunës vizajt kemi marrë ketë peshinera. Edhe Hasan Veseli, trajneri i klubit Lisnaja, rrëfen për sukseset, por edhe për vështërsit që ai has në stërvitje në nxënësve në kushte jo adekuate, të cilat si plotëson salla ku ushtrojnë. Si maspori është ringi, dhe më thonë e 5.000 kusur e arë kushtën, aja ja vrin me pos një ringë, dhe më thonë në salë sportive, që në salë, ke ku ke, dhe më thonë e kushtën 5.000 diçka e arë, ato nuk i kinë kushtën. Mi bu, që të sasë në kapu një faruk i diasporës, dozë në kanë një mu diaspora, trenerë ka të patika, keq ka ka diaspora në kanë një mu, kurse këta këtu ujtë, kur gjithë. Një marë pjesë në EPP në Dugazinit, në PE, do më thonë një këna pasë 5 zonësa, kurse 2 kanë qenë barës, 2 kanë fitu, një ka hudë, duhet pregatitim prap me këta dzonca që duhet me shku halot më të tjerë. Të dy ish kampionet e boksit bëjnë apel që të mbështeten sa më shumë sportet marciale, e sidomos të rinjet që tregojnë talent në këto sporte. Të ndëruar shikues, ndoqët emisionin Zëria Shkallinjeve me temat e reja, takohemi të shtunën tjetër, mirëmbeqi.